Lam është edhe krejt artistat që janë konë ma mëti, se tash me thonë pa lidhje, për shumë let me u bo artist, nuk po qëndrojnë hitët shumë gjatë. E ti 2000 euro, e ki qash. Nuk po një kohë. O shtret, ja, më kuptan, se s'po dja peshenin që shë njerëzit edhe, ka njerë mdoke që shumë pretekst muzika, adin, shkojnë njerëz për diçka tjetër e këqyrin diçka tjetër, se s'po di që shë, adin. Thuj, qka dush, juve energi drejk mjeshit, zbën se këta janë energi bem. Ty dhe të bërë qita si kola. Ne pravojmë vetë që ta është dele jona, dele dhe pak ditë. Brendi jona. Po, a? Për një me a? Pije. Energy drink. Energy drink, a? Bravo. Energy band, energy drink. Po, vështë. Emra, për të një me ka zua ju? Pak e kemë këshu, pak atë. Bet, pak letë bet. Pak zëjtin, ko. Qëre, ju që shini energjik, ju turën e porë. Vesh me pështy ka pak. Pythja rodhës për juve është... Po të bëjt bi! Këtë mosën e kom këtu me nëzirë që shtu kur homë të në me kanë. Bash pythja rodhës të kështë sot, prej ka e keni marë emrin Energy Band? E pa të më spjegu ma herë të na kur në akon, kur si në akon kështu, adin band, kur si në akon, bandin në akon, po kur si në akon, përshme me një klub të huj që ka pas, kështu, adin internacional. O mas lutës që ka pas, të huj, ka verë kësi muzike të huj, edhe faktikisht erdhen që shtu edhe pëlqeki muzika që e bëshim, edhe po vjen vishë njësë në vetë që është e një grupit, pa amen, adin së kishë mas amen se... Sa ja nisë, në bërë. Sa ja pa të njësë, po. Na, së nëshëm ju ka të zotë unë, që halos ke në kulë në bikry, në lukë të vajtë. Po të kam amër. I pritëshim dimat me në qitë kulë. Kulë minë. Unë i cefë, ja të zera, që akë unë. Gjishë është emni i grupit? Po, kulë. Grupi Granota. Besi të keqë të pi Granota, të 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 minjën mas lukës. Vetë, si të më qove. Apo të qenë muzika, po. Edhe... Tani, aji pronari, i ati lokali, tha, te bojmë një dojsh për dy sesonte, këtë musafir që ka enë, le ta prezentoj një emën, edhe cili ju pëlqen juve që është emën i maj mirë, edhe ja qarosin një shishe shampajnë. Edhe okej, edhe vishin që të do emëna tash me ta tyne, si me thonë, Shqiponia. Po dhe po. Bitesef. Hishën e që është të që edhe njona për këtën Energy Band, a din dhe me këna kërishën. Shumë energjik, po, dhe reportorën e këni po që shumë. Shumë e la po, po, ti të gjamë, po. Edhe, okej, Energy Band, a i e mërë shishën dërsetë dhe dullë urzu të shkolla tja se pit rot, raket. Edhe na hongrëm sot dhe ditë në bet. Edhe me që shtu Energy Band, Energy Band. Ani, dhe që shtu është cool name kështu për band. Pak si rash, Energy Band, po. Internacional, dhe me këse edhe musafirt internacional jënë kur. I këni pos, po edhe këni edhe kongët edhe repertorën i këni pos energjë. Këdhe ju që shtu dhe ty në drums atë e rej, në fillim që shtu ju mojnë menu ne. Trio, ja, këmë ishtë trio. Po, të kru dhe të i ra, po. Një këtë gjatë edhe i këmë ra tupanëve. Bas gitarë, gitarë edhe drums edhe vokal, trio. Po. I trio. Po edhe ma kreativo kjo shkurtesa energji që keni buve që në RG, edhe që shkurtesa në RG, po. Po, shumë o konë. Halo, është.